synon të vendosë parime, të përcaktoj sjellet e papranueshme, të përshkruaj masat ndëshkuese dhe të formoj një këshill të etikës për zbatimin e këtij kodi. Edhe pse pati kohë të mjaftueshme, për një viti e 9 muaj, për të hartuar një kod në pajtim me kushtetutën, rregulloren e kuvendit dhe standardet ndërkombëtare, Komisioni për Legjislacion nuk arriti ta dërgoj, ta hartoj dhe ta dërgoj në seancën plenare një draft të kodit të sjelljes në pajtim me dokumentet që i përmenda më herët. Ka kërkuar nga kryetari i kuvendit dhe deputetët që një kod të tillë ta tërheqin nga miratimi prej seancës plenare, të bëjnë ndryshimin në përputhje me komentet e tona dhe më pasaj ta sjellin për miratim. Ai përqendrohet në mënyrë ekskluzive tek rregullimi i sjelljes së deputetëve përmes sankcioneve përjashtuese dhe financiare, të cilat përbëjnë dobësim të demokracisë përfaqësuese dhe se kufizimet që janë vendosur përmes këtij kodi reflektohen me cenim të përfaqësimit të qytetarëve përmes deputetëve që ata kanë zgjedhur. Përjashtimi i deputetëve nga tre seancat e ardhshme plenare është në kundërshtim me rregulloren e kuvendit, sepse sipas saj deputeti mund të largohet nga seanca në të cilën ai shkruan shkelje, por jo edhe në seancat e radhës. Suspendimi apo përjashtimi nga seancat e radhës së deputetit mund të rezultojë në abuzim nga shumica parlamentare për të larguar deputetet e opozitës parlamentare dhe për të deformuar shumicën natyrore. Kuvendi duhet të përfshijë në këtë vlerat dhe standardet ndërkombëtare, të cilat duhet të reflektohen në punën e përditshme të deputetëve. Ata duhet të shohin parimet e kodit të sjelljes si aspekte pozitive dhe jo detyruese, gjë që draft kodi aktual nuk e arrin ta bëjë. Draft kodi i propozuar nuk u lejon deputetëve të kundërshtojnë vendimin e shumicës në format të shkruar ose të japin mendimin konkurruese kur pajtohen me votimin, por jo edhe me arsyetimin e dhënë. IKD propozon që përbërja e Këshillit të Evropës, Këshillit të etikës të jetë e barabartë ndërmjet shumicës dhe opozitës,